Gjasa të kthimit të Donald Trump në krye të shtëpisë bardhë kanë alarmuar evropianët. Këtë të fundit, sipas burimeve të CNN, angazhuan diplomat për takime me njerëz të afërt të kandidatit republikan për të zbuluar planet e tij të sakta, në raport me Unionin dhe NATO-n. Këto takime ball për ball u shkrua se po zhvillohen në klube private të Washingtonit, hotele, ambasada dhe institute kërkimore, ku zyrtarët po jetojnë për informata dhe po i përcjellin ato në kryeqytetet e tyre evropiane. Sipas mediumit më të madh amerikan, ata po tentojnë krijojnë lidhje me individ që mund të kenë njohuri për planet e Trump, si John Ratcliffe, Mike Pompeo, Robert O'Brien dhe Keith Kellogg. Ky organizim erdhi pasi në zgjedhjet e 2016-s, evropianët të bindur në fitoren e Hillary Clinton nuk krijuan raporte paraprake me kandidatin e republikanëve që u zgjodh president. Mungesa e komunikimit mund ketë qenë arsyeja që Trump në atë kohë të mos ketë pasur idenë se kryeqendra evropiane Belgjika është shtet. So Belgium is a beautiful city. Prandaj Belgjika është një qytet i bukur dhe një vend i mahnitshëm me ndërtime mallështore. Prandaj këtë herë, duke i dhënë rëndësi kultivimit të marrëdhënieve, po tentojnë lidhje të drejtë për drejta me politikanin milioner që sërish mund fitoj pozitën e më të pushtetshmit amerikan. Ndërkohë, përsëri në Evropë, zyrtarët nga NATO dhe Bashkimi Evropian po intensifikojnë përpjekjet për të mbështetur Ukrainën në pritje të një administrate të mundshme të Trump që rrezikon mbështetjen për vendin. Republikanët nuk kanë kaluar në Kongres as paketën prej 60 miliardë dollarëve për shtetin e Volodymyr Zelenskit. Këtë ditë më parë pranoi se bllokimi i mjeteve do t'i bëjë humbës në luftën e tyre me Rusinë.